Edhe me Salit Zova dhe para se të vinim në emision, nuk e di sa qëndran, por edhe se çdo medikament ka kundër efektet edhe anë anësore. Por target terapia me sa duket ka më pak anë anësore, po? Fillimisht, pasi jepet kronikisht ka kohë gjatë, pa tjetër që ka më pak efekte anësore. Por aq sa kena prit në prej efekteve anësore me qenë të pakta, shkencëtar ka zbulu që ka mjaft efekte anësore edhe target terapia. Edhe kjo, si efekt numër një anësor, kryesisht është diareja, se thamë disa jepe në përmes traktit disa janë tablete, disa kapsule, është efekt anësore barkqitja edhe dëmtimet e mëlçisë. Mirë po, edhe gjitha efektet anësore tjera cilat i jep edhe kimioterapia mund t'i jap edhe target terapia. Me ndryshim të ngjyres, flokve, të thonjve, mandej, çka është specifike që nuk e hasim të kimioterapia, shkak i mekanizmit që do t'a ceki ma vonë veprimit tyne ilaqeve, të formës se si veprojnë të ilaqe, shpesh herë dikush që ka plak, shërimi i plakëve zgjat më shumë sepse ndalon atë ndarjen qelizore të qelizave në një formë i diferencimin qelizor i ndalon në adim që qelizat edhe normale trupit ton ata ndahen, rriten, ata të nevojshmet mbesin në organismin e njeriu, ata të pa nevojshme vdesin ose eliminohen, do të thotë nuk riparohen më, po eliminohen, ndërsa qeliza tumoroze këtë efekt e hupen, për atë arsye edhe i iken komplet procesit normal edhe shkakton, do të thotë që plaga me vonesë që të shërohet. Edhe një efekt tjetër, pasi më kujto, është edhe fistulizimi, shpesh herë shkak i veprimit tyne ilaçeve në disa receptor të enve të gjakut ban komunikimin midis dy organeve aty ku është formuese është kanceri prezent. Do të thotë pshikës urinare me rektumin ose traktit biliar me zort ose mbarsë pozicionimit të organit ku është i prekur me kancer. Doktoresh, a ka raste kur target terapia është e dedikuar për atë tip të tumorit ose qelizave tumorale, por nuk funksionon? Po, edhe ka raste, ne i thomi, të raste fiton rezistencë. Mund të fitoj, mund fitoj rezistencë, është si mekanizëm i parë, pse mas nuk funksionan target terapia, sepse tumori fiton rezistencë. Thame, në çfarë aspekti fitohet rezistenca, e gjenë qeliza kanceroze, një mënyrë tjetër për të rritë, jo në për mënyrën, si ka qenë ma herët në përmes sinjalit tyne proteinave. Pra si viruset që ndrojnë formë? Po, edhe kja gjatë si damas tek format agresive të kancerit, kja ndodhë shpesh, sepse qeliza ndryshon, bahet shumë anaplastike, që mandej se cilën rrug alternative për murit e për zjet, e që ti nuk e ke dhanë terapinë adekuate për rrugën cilën veç ke dash për në blokon. A mund ta përndjek? Target terapia të ndryshoj, varësisht nga ndryshimet të qelizës? Mund të ndryshoj, pa tjetër. Edhe kja është një prej sfidave që indran edhe mund të mos me gjithë se thame, kur është diçka target, duhet me qenë fix e sakt. Do të thot, aja targeti me këtë antitrupin që shkan, duhet me qenë si pazën e mozaikut, njëri me tjetën, ose si qelsi edhe brava, që jo që do qelës hapen se cilën brava, ashtu edhe në këtë ras duhet me qenë shumë komplementar edhe mu përputh targetja dhe objektivi njëni me tjetër. Po, në mrapa në monitore kemi një pamje të një qelize, nëse ndonë mund të shumë. Edhe kja shumë e thjersume, po që mje shumë për me diskutu për mekanizmat e veprimit që thame tyne të terapive me target, me antitrupa në rrallë të parë edhe me qeliza, me kështu molekulat vogla.